Unë kam pas jetën një qik partikolare, kam ikë me i moshtë vogël, kam kalu Komën, kam kalu Burgun, kam kalu sa gjona që më kanë bëhë dhe matë fort në jetë, pa besi. Zagonisht, unë kam një shpreje që thotë dashuri dhure dhe kafshës, me siguri një ditë ta kthen, dhe sa njëri ju t'ja falë zemën, gjendë opsinë dhe ta thënë. Edhe kjo është e vërtetë, sepse e keqja vjen nga dora njëri ju t'jën nga kafshët. Je zhgënjur deri diku nga marrëdhëniet njerëzore? Zhgënjimi kemi plot, thjesht na bën më të fortë.